Një tiron se dashni shumë me një shkodron, edhe të shkoshin në forte, u doshin njëri me tjetërin, i thëtë, ku ke shpinë? Shpinë dhe të kam në mes të shkodrës. Shumë mirë, të tirona ma që të di, mirë ma të, po dhe shkodra, mirë bëllë, vjenej në shkodrë. Kur kalojnë me disë pijas, par rrutës, kështu, i thëtë, a ke shpinë mes shkodrës, ja dhe pak më rrimë, thëtë. Et se es dalin për shkodrët, fshati mes. Një këtu dhe të kam shpinë, pa ti jam thë dhe të kam mes. E pra lezoje mes, mes i shkodrës. Aja aqë shumë e do dhe shkreta, sa me në nështru edhe jetës katunit për tjeronet, i thët aja vjehra, nëse thët, mësoj thët me i mjel delet, se unë sjetoj thët gjithmon, ty të të mesin të punë. Merë dhe të provoj, e dhe të me ujmi i vire, e mësën, aja fillon, aja dhe në vjehra të umi, i dhe të non, e me të pas njona. Për se të pike në tamlit, dhe e shef plaka, u të rritë, më së të rritë zotë e minu, sepse ke kap dashin, që të kapë.